Qëndrimi i veteranëve të ushtrisë qirimtare në Kosovë nuk ka ndryshuar. Ata paralajmërojnë se në rast se do të miratohet projektligji për rritjen e pagës minimale, ku ata nuk janë të përfshirë, atëherë do të bllokojnë çdo seancë, duke mos lejuar deputetët të hynë në godinën e kuvendit. Pas takimit që kishin me presidentin Vjosa Osmani, ku i kërkuan mos të dekretoj ligjin, kryetari i organizatës Faton Klinaku njoftoi se protesta e rradhës do të zhvillohet më 26 korrik. Veprimet tona nuk ndërlidhen me presidentin. Presidentja ka për obligim ta kryej si duhet punën e saj, sepse paraqet unitetin e popullit dhe nuk duhet të krijojë përçarje. Po, kundërshtimet tona vazhdojnë. Ne kemi vesh të paralajmëruar me datën 26 protestën tona ditë që mbahet seanca. Sipas kryetarit të shoqatës së familjarëve të dëshmorëve të UÇK-s, Xhavit Jashari, në rast se Osmani e pranon ligjin, do të jetë një njollë kuqe për figurën e saj. Nëse në nënshkruan ne i treg unë personalisht, edhe Fatoni, po edhe Fadili i thamë nëse e nënshkruan një ligj që diskriminon këtë kategori kas ndritur, pia vun vetes në njollë të keqe dhe pe ban në punë shumë të keqe. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani pas takimit me organizatën e veteranëve të UÇK-s njoftoi se ligji për pagën minimale do të analizohet me kujdes nga ekspertët. Ndërkohë e pakënaqur me qeverinë e Kosovës është shprehur edhe sindikata e policëve. Ajo ka dorëzuar peticion në kuvend lidhur me pakënaqësitë e tyre, ligjin e pagave, sigurimin shëndetësor, si edhe ligjin e pensionimit.